Falenderimi takon Allahut xheleshanehu. Allahun ne falenderojm, prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojm. Salavatet, selamet ja dërgojm Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Familjes së tij ja dërgojm këto salavate. Shokëve të tij dhe mbar ymetit që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e fundit. Fjala më e vërtet është fjala Allahut Gjeleshanu. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikurat. Çdo shpikje është bidat, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje na çon drejt në zjarr në xhehenemit. Allahu na rujt nga zjarmi i xhehenemit. Vëllezër të nderuar, duke parë gjendjen e mjerushme dhe kaotike të tërmetit që goditi i shtetin turk dhe atë sirian, ne lutemi në këtë ditë gjymaje, në këtë vend, në këtë mimber dhe nga kjo kohë e bekuar, që Allahu t'i mëshiroj të vdekurit, të lënduarit Allahu t'i shiroj, dhe ata që mbeten pa më të dashurit e tyne, Allahu t'i forcoj me sabër, me durim. Në të tilla raste, shpeshherë ne ngutemi dhe japim gjykime të shpejtuara dhe të gabuara. Të tilla gjykime si jemi bën laik, kemi lëshuar rrugën e Zotit, e kemi merituar dënimin e Zotit. Ata janë të këqi. E të tilla gjykime, të cilat për mendimin tim janë të gabueshme, jo që nuk e kemi lëshuar rrugën e Zotit, jo që nuk e meritojmë dënimin Allahut, por janë të gabueshme kur gishtat tonë drejtohen për një popull caktuar, për një vend caktuar, dhe mendojmë se ata janë të këqit e na jemi të mirët. Ata i ka godit e neves na ka godit. Ky është mendim i gabueshëm. Por duhet të ndalemi dhe të qetësohemi dhe ta shtrojmë bisedën tonë në këtë formë. Tërmetet, a thu vallë janë komplet dënimi Allahut, apo edhe mund të jenë fenomen natyror? Mund të jenë fenomen natyror që kjo, si kurse është vërshimi fenomen natyror. Janë erërat e forta fenomen natyror. Është i nxehtë i madh, janë zjarret fenomen natyror. Është i ftohtë i madh fenomen natyror. A thu vallë, tërmetet a bëjnë pjesë në këtë familje të fenomeneve natyrore? Dhe pse nuk e konsiderojmë kështu, dhe pse nuk flasim në këtë mënyrë? Tërmetet kanë ekzistuar qysh kur ka nisë jeta njeriu. Allahu Xheleshanu në surën A'raf ajeti 78 po thotë: atëherë ata përjetuan tërmetin dhe u gdhin në shtëpit e tyre ku foma të ngrira. Për kohë ka pas fjallën Allahu Xheleshanu? Nuk e ka pas fjallën për në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por e ka pas fjallën për popullin e Salihut alaihi salam, popull ky që devijoi rrugën e Allahut. Për te i devijimit të rrugës Allahut, këta u tallën edhe me mrekullinë e Zotit që ja dërgoi Salihut alaihi salam Allahu Xheleshanu si mrekulli deve në ti. Dhe këta e therën deve. Dhe Allahu për shkak të talljes që bën me mrekullin e ti, i dënoj në këtë formë, pra me tërmet, popullin e Salihut alaihi salam. Tërmeti si nocion nënkupton lëkundjen e fuqishme të një pjese të kores të tokës që shkaktohet nga çlirimi i papritur i energjisë së grumbulluar. Pra, një energji shpërthen, korja lëviz dhe ndodhin këto dridhje, këto zilzale të cilat shkaktojnë edhe dëmet të mëdhaja, siç e pamë edhe dëmin që shkaktojnë këto dy shtete. Në këtë aspekt kemi dy lloje të tërmeteve. Tërmetet me origjinë natyrore që i përmendëm, këto korja tokës që lëvizin në mënyrë tektonike, dhe tërmeti i dytë, lloji i dytë është shkaktar njeriu, që ndohë si pasoj eksplozive të shumë, dridhje të shumë ta, të cilat nuk është çudi që edhe në kohën e sotit ndodhin ato pikërisht sepse
teknologjia është shumë e avancuar. Argumentet e shumëta janë që tërmetet janë vërtet një ndëshkim që i bën Allahu Gjeleshanu robërve të ti për arsye të mos bindjes ti. Mirë po ajo që duhet ta kemi parasysh, jo çdo fenomen duhet të trajtohet si dënimi Allahu Gjeleshanu, por duhet të trajtohet si një kujtim, si një vrejtje që krijuesi ju a dërgon njerëzve për t'ju tregu madhështinë e ti. Tërmetet janë shenja të fuqisë Allahu Gjeleshanu, si që janë edhe vulkanet, si që janë eklipset, si që janë stuhit e të tjerë. Allahu Gjeleshanu në Kur'an po thotë, në surën Isra jeti 59, nuk i nisim shenja të cilat tregojnë për fuqin tonë, veç se për friksim. Qatade Allahu e mshirof ka thonë për këta jetë që Allahu Gjeleshanu këto shenja i bjen për t'u akujtu njerëzve fuqin e ti, për t'i friksu njerëzit se qyre që ka ju bëjnë nëse ju e devjoni rrugën teme, nëse ju ma këtheni shpinën, ky do t'jetë dënimi juj. Dhe thot Qatade që në Kufe në kohën Abdullah ibn Abbasit ka ndodhë një tërmet dhe Abdullah ibn Abbasit ka dalë para poplit dhe ju ka thonë, o njerëz, Zoti juaj po ju qërton, prandaj pranoje një qërtimin e ti. Kështu i kanë trajtu tërmetet në kohën e sahabëve, shokëve të pejgamberit alayhi salam. Pse se kanë ditë këtë dinë, kanë ditë që shme spjegu këtë dinë, dhe kanë punu me këtë dinë të Allahut Gjeleshanu. Transmetohet nga Safie bint Ebi Ubejt, që ka qenë bashortja Abdullah ibn Omerit, djalit Omerit radiallahu, thotë se në kohën e Omerit ndodhi një dridhje natën, një tërmet. Abdullah ibn Omeri ishte duke u falë, tha, dhe nuk e vëreti, nuk e vuni re që ndodhi dridhja. Dhe të gjitha ta që ishin të falë, nuk e kanë kuptu që është dridhë toka. Omeri e kishte kuptu dhe kishte dalë në mas dhe kishte thonë, Omeri radiallahu, keni devijuar rrugën e pejgamberit alayhi salam dhe përshpejtuat dënimin. Dhe thotë kum dëgju pastaj duke thonë, nëse ndodhë dhe njëherë dridhja unë e largohen për juve. Kështu ju ka thonë Omeri radiallahu. Unë e largohen për juve se e kini lëshur rrugën e Allahut Gjeleshanu. Kishte Omeri radiallahu. Sido që tjetë, fenomen natyror apo dënim ose përkujtim, kjo në çdo mënyrë ka lidhje me fuqinë e Allahut Gjeleshanu. Prandaj besimtari duhet ta ketë parasysh faktin se Allahu krijoi tokën dhe çka ka në ta me rregullat e saj. Allahu neve na vën në sprova të ndryshme derisa të ndodhë tërmeti i fundit përfundimtar për të cilën ka paralajmëruar Allahu Gjeleshanu në surën Zilzal. Zelzele, ku thot idha zulzilet il ardu zilzaleha, kur të ndodh dridhja me e tokës me dridhjet e saj, wa akhrajat il ardu athqalaha, dhe të dëqet toka nga mbretësia asaj çka ka. Çka ka toka nga mbretësia saj. Wa qala al insanu ma laha, dhe do thon njerzit çka u bë. Do të çuditen çka u bë. Kjo është për kujtim asaj ditë. Pra derisa të ndodh kjo, na duhet i kemi parasysh këto fakte. Duhet të kemi parasysh se të gjitha këto dridhjet janë fenomeni i Allahut Gjeleshanu, i cili edhe nëse nuk na dënon, na përkujton. Shikoni se unë kam fuqi të madhe. Prandaj është për të çuditur për mosbesimtarin që i sheh këto fenomene dhe i sheh këto madhështitë të Allahut dhe ende ka arsye mos me besu. Ende ka arsye mos me njoft Allahun me fuqinë e tij. Ende ka arsye mos me ju frigu Allahut Gjeleshanu që duke qenë në tokë, po ja dridh tokën në kom dhe ky s'ma është i fuqishëm me bëhë kur gjohë. Dhe Allah e ka këthy shpinën e ti, ja ka këthy shpinën Allahut Gjeleshanu. Pashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se ndodhia shpesh të tërmeteve është paralajmëruese e ardhjes së ditës fundit.
Ebu Hurera radiallahu anhu transmeton se ka thonë për nga mirë e lejselam, nuk ka për të ardhur ora kiametit, deri sa të ngrihet dia, të ngrihet dia dhe të shtohen tërmetit. Allah i na rujt, po, gati pa jetojmë ato ditë. Asni libër nuk hapet, asni dije nuk mirët, jetohet vetëm ashtu. Pa lexim, pa libra, pa kurxhon. Ngrihet dia, ndoshta Allahu e ka ngrit dijen. Dhe do të shtohen tërmetet dhe tërmetet po shtohen. Pastaj në një hadith tjetër tha, unë nuk do të rrit gjatë pas jush. Nuk do të rrit gjatë me ju. Pas ju, pas meje, nuk do të rrit një vese pak, ka thonë pejgamberi alayhis salam. Sahabe ju ka thonë, shokve të vetë. Thot do të vinë pas meje grupe njerëzish duke vrarë njëri tjetrin. Para orës së fundit do të ketë vdekje masive dhe vite me tërmete. Këto janë paralajmërimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Apo ndodhin, po ndodhin, Allahu na ruaj inshallah. Allahu mos na sprovoft me sprova të rënda, siç i sprovoi vëllezrit tan turq dhe ata sirian. Allahu na ruaj nga këto fatkeqësi. Bani dua vëllezër sa të mundeni. Mos u kurseni në ndihmën tuaj ndaj atyre që na u gjindën në ditët e vështira. Lutuni për të vdekurit e këtij tërmeti dhe ndihmoni në mënyrën që mundeni dhe sa mundeni. Allahu e forcoft umetin islam ya rabbil alamin. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, umeti islam janë sikurse një trup i vetëm. Nëse një pjesë e trupit e ndin dhimbjen, i tërë trupin e ka plonë ajo dhimbje. Pra nëse një pjesë është e smur, tërë trupi e ndin dhimbjen. Dhe ju më thoni mu, cili nuk i kam shtu lotët nëse i kanë pa ata fëmit duke të vdekur aty në ngërmadha. Ata baballarë që ja ka kap dorën fëmis vetë duke ditë që i ka vdek fëmija, e s'po ja lishon dorën. Cilit nuk i është dhimbë kjo skenë? Cilit nuk ka qajt për këtë skenë? Prandaj, na jemi një ymet, na jemi një popull, na jemi një trung, si ka thonë pejgamberi a.s. nëse aty në ju dhem, diçka duhet e neve me na dhimbë. Prandaj, lutuni sa ma shumë. Lutuni sa ma shumë. Allah e forcoft këtë umet, ja rabil alemin. Allah të gjithë të vdekurit i boft nga shahidat, të gjallëve u dhash shërim, të gjallëve u dhash shërim të lënduarve, dhe atyre që i humbën ata më të dashurit e tyne, Allahu ja boft sa më të madh durimin dhe sabrin, dhe i boft, inshallah, prej atyne që do t'jenë me Allahun gjeleshan. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا وإن الحمد لله رب العالمين